Është dashtë me kon pak ma kujdesshëm ti ndaj tina. Apo kupton? Pak mos me, jo me nxit, po pak mos me bo të madhe, di qysh, a vlen? A ne okej, pe me rigjuj, a vlen? Se si gjinë? Si gjinë? Po nuk më la kohë, u qua direkt, e kupton? E di. Se nuk janë gjithë njerëzit njësoj. Do të Kesi nuk e ka të temperamentin që ti thoj dikush dashur zvet zhul se pise dhe ai të thoj E di, merja e di. rroba dhe hidhja në pishinë. E di, e di. Çdo lloj Kesi është komenti Kesi, si ta nuk merrte kjo keq, si ta merrte mirë, një lloj do kishte qenë reagimi, se fjala është e njëjtë siç E di. Amo veç, unë mendoj që atina edhe puna e zarfave, kish pasë zarfa të zini tjera, po. Edhe tani është mbush kupa edhe i ka ardhur koha për me dalë. Amo, është është më konë pak ma kujdes me te, mos me lënë fort muhabetin me shku deri që aty, a vlen. Nosht, okej, mi thonë ati për lele, a din me fol me to. E di, pak a shumë kështu si njeri, e ku vrej si është edhe ai temperament. Po, Ndoshta, është gabim. s'po di, është pak, është një farë stati, di që është, se s'do njeri për famën të vetë, çdo moshtull për famën të vetë, di që është i del në krah, i del në zot. Thëmë, i del në zot. Që Kesi nuk është se Kesi e kishte ndarë që dhe bënte atë lloj reagimi, nuk e vriste mendjen për lojën edhe dalë E di, e di, i kishte marrë parasysh të gjitha pasojat. Edhe kohët e fundit që ato 2 ditë, që një 2 ditë, jeni konë të shëmti, dhe që të veshin në dhomë. Nuk di që t'heq, unë nuk ju shesh aq të ditës. Kemi, po vetëm rrëmi pashit. Po, nuk ju shesh aq të ditës. Një shesha kur e qesh në mëngjes, në mbrëmje, Mëngjes, pinim kafe. Po. Edhe në dhomë, që shisha vërtet ditën, edhe në me kënë e po të Allah. Thash me ine najt, thash me ine, thash piqe more, thash kum fol dy herë. Thash në dy herë kum fol të bëft mirë. Thash kush s'kum fol me të. Se tjetër tip, tjetër. Ina, mirëmëngjes. Mëngjes. Po me di që ti je më e mirë pa Kesin. Është humori i zi që kemi ne dy, për zonë. E din apo se din? Jo, unë jam më e mirë me Kesi. Është i thosha gjithë kohë, thonë. Ti s'ma merr për keq. Ja, është mendimi yt, Nuk pse ta ta marr. për keq, për sot. S'ma Kesi, unë zjeti. Thonë që kur bëhen dy të shqia bashkë, Del e mirë. del një e mirë e fort. Po, Që është të thojnë? po cigaret ku i leti, për shembull, apo atje? E promi kështë harru jashtë cigare. Jo, ishin kështë të vjetra. Apo? Jo, ky që ka banakun, o valla. Për çfarë ka banakun apo ta ketë? E ka me nejtë.